Pas një verë në luft me flakët dhe qindra hektarë të djegur, gjatë pasdites së djeshme një vatër e rezjarri është aktivizuar në njësinë administrative të Kalmetit në Lezhë, ndërsa ndërhyrja nga zjarfiksit është e pamundur për shkak të terrenit të thyer malor, megjithatë është ndërhyrë me mjete rrethanore, duke bërë të mundur mos përhapjen e flakëve në drejtim të banesave. Bëhet mendje se zjarri ka zaptuar një sipërfaqe e mjaft të gjerë, duke djegur sipërfaqe të tëra me pisha. Megjithatë, zjarfiksit janë vendosur në afërsi të zonave të banuara, duke mbajtur kështu nën kontroll situatën. Nuk dihet ende nëse zjarri ka qenë i qëllimshëm, sikurse shumica e zjarreve që u regjistruan gjatë kësaj vere në vend, duke djegur hektar të tërë. Gjatë natës, si pasojë lagështirës, intensiteti i flakëve të zjarrit u ul ndjeshëm, e ndërsa rreshtet e shiut gjatë së premtës e vunë plotësisht nën kontroll këtë vatër zjarri.